Një aksident me pasoi vdekje në një personi u shënuar pas ditën e sotme në afërsi të mbikalimit të shtishnit në Kukës, pjesë e rrugës së kombit. Automjeti tip Opel me targa AA045DZ që po vinte nga Kosova pasi ka humbur kontrollin për shkak të shpejtësisë dhe lagështisë, në këtë segment rrugor ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në një kanal kullues. Për pasoi ka gjetur vdekjen drejtuesi i mjetit, shtetasi Vasil Zefleshi, 22 vjeç nga Mirdita, si dhe kanë mbetur dy të plagosur. Të plagosurit janë dërguar me urgjencë në Spitalin Rajonal të Kukësit, ku ndodhen në kujdesin intensiv të bluzave të bardha. A një re por cilë pamjet automjetit pak momente pas aksidentit që rezultoi tragjik për 22 vjeçarin nga fani i Mirditës. Blu të Kukësit janë nisur në vendngjarje dhe kanë nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plotat aksidentit.